Mirëmbrëma të dashur shikues. Mirësejet në misionin Good Evening Diaspora. Bashkë me kolegen time Daisy dhe Ina, ju përshëndesim nga Londra. Sot do flasim për bashkëtesën fetare në Shqipëri, në Kosovë, po gjithashtu edhe në diasporë. Përshëndetje vajza. Përshëndetje. Le të flasim bisedën për bashkëtesën që është një shembull në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoni, të gjithë trojet shqiptare. Realisht është e vërtetë kjo gjë sepse ne në, si shqiptar kemi një harmoni në bashkëtesën fetare. Jemi një vend që kemi përqafuar fe të ndryshme. Po flasim për këto fe më kryesore që janë musliman dhe të krishter apo katolik, sepse dhe të krishterët janë ndarë të krishter, ortodox dhe katolik, po. Është për të çuditur sepse ka rastisur muaj Ramazani tani dhe koha që është dhe festa e Pashkëve dhe un kujtoj nga fëmijëria ime, gjithmonë ne kemi qenë musliman, prindërit e mia musliman dhe un jam muslimane. Sa herë që ishin festa e Pashkëve, sikur kishim një arsye për të festuar, jo se ishim të krishter, por donim një motiv për të festuar. Domethënë asnjëherë nuk e kemi lënë, nuk bënim ritet me përpikmëri siç i bëjnë të krishterët që bëjnë festë kuqe dhe ato nuk shkonin në kishë. Por ama bëni një drekë të mirë. Do të ishte një arsye që ne të mblidheshim me familjar apo të kaloni mirë. Besoj që është e mirë sepse jo në gjitha vendet e botës, madje në shumë vende të tjera ka dhe luftra për këtë arsye sepse nuk pranohen fetë e kundërta. Dhe besoj që kjo është një aset që kemi si popull. Është për. Po pra, ne në Shqipëri unë jam brez pak më madhe nga Daisy. Ne kemi qenë një popull laik, vetëm kush që ka pas festuar të fshehura si vajzat tona, bënte Ramazanin ose Bajramin ose Pashkët. I miritur në një vend që pa fe, si ta themi? Pa fe. Por nuk është lejuar feja. Është lejuar sepse çdo kush e mbante të fshehura si do mbante një gjysh ose një stër gjysh të fshehura. Se nuk lejohej nga komunizmi. Nuk lejohej nga komunizmi në atë kohë. Me thënë vërtetën, unë festoj gjitha llojet e feve. Po pra, ndoshta pa arsye, ndoshta me arsye, ndoshta sepse kur kemi bajram, kemi shumica e shtëpive pavarësisht se jemi musliman, po me fe të ndryshme, siç janë shtëpinë time, pra janë të përzier, Daisy gjithashtu. Pra, ndoshta edhe kjo. A ndodh kjo sepse jemi nuk jemi realisht një shtet që është musliman, po jemi të kthyer. Po tani nga historia normalisht neve nga pushtimi osmanë ne kemi ndruar fen, ne kemi ndruar dhe gjenet për fat keq, se kemi ADN turk edhe ne besoj. Që sa bëhet ajo analiza, do të dalë një përqindje turke goxha. Po po. Edhe kjo nuk më pëlqen, mua personalisht shumë nuk më pëlqen se ne kemi qenë rrac shqiptare e pastër, jemi shqiptarë, nuk diskutohet, por që ato modifikimet e geneve që janë bërë nga për shkak të luftrave që janë bërë. Thuhet nga historia tregohet që shqiptarët kanë qenë të gjithë të krishterë dhe me ardhjen e pushtimit osman, po ashtu si 500 vjet na ndruan fen. Jo të gjithë u ndruan apo pasi ikën turqit ju rikthyen, morën fen e tyre që kanë pas përpara. Por që unë realisht e ndjej veten si muslimane, sepse jam rritur me atë lloj frime, jo se ne jemi praktikant të fesë muslimane dhe e respektojmë, dhe më thëmë, ato rritet e përpikta, por që besojmë në ato, besojmë në xhami. Unë personalisht jam, si që tha Ina, që ne kemi qenë një vend laik, se dhe prindë e mi, me këto lloj frime janë rritur, nuk është se janë të edukuar shumë nga ana e fesë. Dhe kur kam parë një film, se Inës do shta i vretë të veshin kur të një film, se këtë film realisht, me teknika po jo, kur kam parë një film që stigma ta ishte titulli që je pëshim e këto rinjë shpirtëri me rinjallet e efeve të ndryshme. Dhe mbaj mend nga gjithë filmi, mbaj mend një shprehje që Krishti e thoshte që mos më kërkoni as në sekte, as në kulte, as në objekte, as në Vatikan, që është një nga kulte, është një nga objektet më të rëndësishme fetare. Mua do më gjeni të një gjethe peme, më thënë edhe kur ngrini sytë në qiell, më thënë kudo që ju, kur keni nevojë për mua, mund të më gjeni kudo, nuk ka rëndësi dhe më thënë që t'jetë një vend i caktuar që të më gjesh. Dhe kjo më ka shiruar dhe ka menduar vërtet se dhe unë në shumë momente ndi thënë, o Zotë, ku jam keq. Dhe kjo është një qemi që vërtet të besosh të këzoti, po o Zotë ku je, dhe më thënë, apo të lutesh, apo të falesh, apo të besosh diçka të lirë. Jo të kushtëzuar. Nuk jam shumë me këto kisha dhe xhamia, se duke parë dhe duke lexuar dhe duke dëgjuar shumë, është e gjitha pikpamje personale. Personale. Plasum personalisht.
Në familjen time kam nëna ime agjeron, mamaja ime agjeron, edhe unë ka ditë që dua që ta mbaj Ramazanin, sepse e besoj, më jep një qetësi shpirtërore, më jep një paqe mua si person, por që jo se shikoj si detyrim që duhet me patjetër ta bëj, se ndryshe diçka e keq që do ndodhi. Është diçka që unë personalisht e ndjej dhe kam që ta bëj. Ne shpesh ku flasim edhe me anglezët, japin një mendim ndryshe, sepse i kur ja u spjegoj me atyre që feja në Shqipëri është personale, nuk është të shkosh për shembull edhe ndoshta edhe kuishia ka një fe tjetër dhe nuk i pyet çfarë feje ti je. Pra tek ne është individi, është respekti, feja është diçka që është gjithmonë mes njeriu dhe Zotit. Absolutisht. Çdo njeri respekton veten e vet duke mbajtur atë fe që ai do. Tani kanë hyrë shumë sekte të tjera, ka hyrë Jehovaj, ka lloj-lloj se as vet nuk i di që vjen janë ca kisha, ca gjëra. Tani normalisht çdo lloj feje është edukative në një farë mënyre. Sepse duke lexuar për fen ose duke marrë me fen ti ke një autodiktak për veten tënde, sepse ti edukon veten tënde në një farë mënyre. Dikush beson te Zoti, dikush tek Perëndia, dikush ka në kishë, dikush në xhami, dikush një lloj sekti. Unë mendoj se feja është edukative. Pavarësisht çdo lloj aspekti ose çdo lloj sekti që i përket, unë mendoj se është edukative. Të merresh me fe është gjë e mirë. Si mendon, a i mbajnë Ramazanin në Shqipëri si përpara, edhe pse përpara në kohën e komunizmit kanë qenë të mbyllur, dhe çfarë ndryshimit ka në Shqipëri me Kosovën, se ka pak ka edhe zona, ndryshim? Po, ka në Shqipëri zona, ka zona të caktuara që janë shumë besimtarë, me thënë që e respektojnë çdo lloj riti që feja ka. Dhe mund të flasë të përshumë për një pjesë të Tiranës të vjetër që besojnë dhe mbajnë Ramazan. Ma ti mbajnë edhe fëmijë dhe moshat e vogla mbajnë Ramazan dhe e duan të bëjnë. Po. Flas për qytetin tim në Vlorë, ndoshta edhe në Fier, nuk ka qenë shumë ky ajri, nuk është mbajtur shumë. Pak të në fisin tim nuk mbajmë as gjyshen time që të mbante Ramazan, të agjeronte. Ndoshta natën e Kadrit vetëm që ka qenë një natë e caktuar. Nuk ke kujtoj, festoj Bajrami, Bajrami vogël, Bajrami i madh, do të thënë janë në Vruzi, dita e Ashures, të gjitha janë festuar si festa. Por nuk i kujtoj që të kem bajtu Ramazan, të pak të në memorien time, ndoshta edhe për shkak të sistemit, atër i ka qenë dhe sistemi që se lejuar dhe ndoshta me që iku si tradit nga 50 në komunizm, gjitha ato vite që kanë qenë, gjitha dhe fluan u zbehen pastaj. Të pak kanë qenë atë që kanë po, bajtu. Po që me zona, varen nga zonat në Shqipëri, o gjitha zonat e respektojnë dhe e mbajnë Ramazanin. Tani janë shtuar. Tani janë shtuar, sepse ben falë në xhamis, do të premte, ka shumë njerëz që... Në qytetin ti, për shumë thirë, xhamia frekuentohet, është kur kaloj aty që e shikoj, për arsi se unë s'kam shkuar në njëherë, po shof njerëzit që venë, falen, bëhen. Është e drejtë edhe çdo kush beson atë që do. Po. Pra është një shembull që t'ja japim edhe shteteve tjera që çfarë ti beson është individe, nuk është asnjë gjë që bëhet me dikë tjetër. Po, individuale. Se tam të merret aq personale nga dikush tjetër se çfarë beson ti në shpirtin tënd. Në Shqipëri nuk mendoj se është kjo e feve shumë, sepse unë njoh shumë muslimane, jam muslimane vetë me kryqin qafë, kupton? Mm-hmm. Njoh shumë njerëz që Po pra se është edhe shumë muslimanë shkojnë në kishë, që është kisha Allahut që frekuentohet nga të gjitha fetë. Pra është kanë qenë as aty asnjëherë, nuk kam qenë aty dy herë, kam qenë në kishën e Allahut. Pra frekuentohet edhe pse janë fete të tjera, frekuentohet se është një vend i bekuar, një vend i shenjtë, një vend i mirë për të shkuar, për ta vizituar. Pra më tepër unë doja me qishën të kjo e kulteve, vendeve të shenjta dhe të këtyre të qeve që thonë vendeve të mira që shkojnë. Kam dëgjuar se unë vetë nuk kam shkuar. Unë edhe në xhami një herë, dy herë mund të kem qenë dhe në kish, rrallë, nuk para besoj shumë në këto personalisht si njerëz. Besoj në Zot, po jo tek objektet që kanë ndërtuar. Dhe më ka bërë përshtypje që dikush i njoh ka shkuar atje dhe ka paguar hoxhën, ka dhënë lekë te hoxha dhe hoxha i priste lekët. Atje është më gjë. Kjo më ka shokuar. Domethënë si mundet një se mendoj se është i deleguar i Zotit, që është i përfaqësuar i Zotit. Atë mënyrën që ata justifikojnë që ai nuk ti kërkon lekë, po ti ja jep lekë. Dhe kur ja në jetë, ai nuk i pranoi logjikisht sepse ai është njëri i Zotit. Do të këto gjëra më duken, apo këto fetë që tha Ina, që janë të mëshëm, a dinë para dy vitesh ishte ajo lajmi i mëshëm që dëgjuam në Shqipëri që nënë Biu gjendet të vdekura.
Nuk e din Elbasan, mos gaboj. Jo, jo, ishin nga Përmeti, po ishin Tiranë. Në Tiranë. U gjendën të vdekura të dyja dhe tjetra ishte drejt asaj rruge, sepse besojnë në disa sekte të tilla që asu nuk e di se sa më feja ishte. Ata ishin bashkamosur, kishin banin me uthull, me banin. Vaj, po, do të thënë janë gjëra horror, sepse predikojnë që mbas vdekjes njeriu ngjallet. Tani dhe unë do ta besoj këtë gjë, sepse kam lexuar shkrime që shkencëtarë thonë që njeriu kur vdes, energjia nuk zhduket, energjia e trupit vazhdon është aty, ku shkon kjo energji? Por ama të ngele deri këtu që unë të kem atë shpresën që në qofse mes nuk do jem në këtë botë, do sa do vazhdoj. Po ju t'i bëj gjëra dhe të stimuloj, t'i bëj vetes dëndë, me thënë këto janë gjëra të të mershme që besu që edhe media do të flasin o tepër, që njerëzit të iluminohen se duket si kur i bëj një lavash truri, një shplarje truri, dhe në qofse gjonë ata t'i jo vajrë kur vinë derë, me gjithë respektin që kam për ata si fe, kur vinë derë dhe me thënë bëj një lloj predikimi, që nëse ti dëgjon shumë ata për 10 minuta, mos ndoshta mund të konvertohesh, të bëhesh një besimtar jo vaj. Jo, unë kam dëgjuar shumë dhe nuk ka asht diçka që mund ta ndryshojnë shumë mendjen. Pra, është gjithmonë ti ke mendjen tënde. Po, është si edhe personale. Sektet kush janë të ndara, edhe kur vdesin njerëzit, ca shkojnë varrosen me hoç, ca nuk varrosen fare. Unë personalisht për rrugën time kur shkoj në Varreza, unë shkoj shpesh në Varreza. Nuk është se kam ndonjë qejf të madh që kur shikoj trishtohem dhe ulem aty për shkak të xhajit të gjyshit e gjyshja kur vete, edhe dhe telefonin i vendoj muzikë në një gjë dhe bëj dialog, filloj komunikoj, dialog, po dialog, a e bje monolog, sepse e shumë tokë, e kupton? Po, gjithmonë flas, flas, flas. A ma që qëtësi shpetrori në po, më shumë, Vareza? Po, shumë, shumë qëtësi dhe shkoj shpesh fare dhe gjithmonë i them dhe gjajtim e me pas. Dhe unë, të gjeni ku unë erda këtu e bëra këtë, e bëra këtë, e bëra këtë, dhe presë në një përgjigje dhe më duke se kur është gjallë, në një moment të haroj fare, unë bas. Nuk e di, varet nga, ka dhe njërës se ven ullërin me të madhe dhe bëjnë, se ashtu e ndije se është gjendje shpirtërore, varet se si e ke energjinë. Dhe është edhe pjesë e kulturës kjo, mua më përqen t'i flas. Është pjesë e kulturës, po, pa se s'marë përgjigje. Madje zona e jugut e ka që qarjen me ligje, që kur në flesë t'i kush, qaj me ligje dhe tregojnë gjithë historinë e jetës, gjithë pjesë familjare me... Shumë gjë është trishtë. Po, shiko, po, është gjë trishtë, po dhe njërë është dhe gjë bukur. Është gjë kam rastirohesh, po. Sepse ti jo shirohesh, po dhe ama si kur i bëhe... Se është pjesë e kulturës tonë, me thënë ti i tregon dhe i jep gjithë vlerat atij personi që nuk është më i atua si në vargje, ato janë ato është folklori i gjallë, është e bukur. Zona e Dezit e ka shumë seksuar. E ka shumë, po. Kanë këtë të keqen që okay, fillojnë me ulërima që tek porta kur ia vdekje mosha treja sidomos. Madje kujtoj kur ka vdekur gjyshja ime, se moshat e mëdhaja është e vështirë që ti ndryshojnë këto zakone, është shumë e vështirë. Dhe nuk e kuptojnë që këto gjëra, do të thënë tashmë kanë kaluar, ka ardhur një kohë tjetër. Dhe më di kam parë po njeriu e ndryshon kohën. E ndryshon po, bravo. Po, pra, kam parë ti madh që ka kapur sepse gjysha ime ishte moshë madhe dhe vdiq tamam ashtu si se si duhet të ikte, domethënë se si duhet ta ketë ciklin jetësor çdo njeri, në ca vjeçe, domethënë me gjithë familjen e afër, po. Dhe ishte një vdekje ëmbël, si më thënë që ne ishim bleu të gjithë familja, gjithë ne familja e ngushtë. Dhe kur erdhi kjo e afërmja jon, ishte moshë madhe, babi ka stopuar te dera i ka thënë stop, lutem, se është diçka, do të thënë, është e tepërt, nuk është nevoja për ta bërë atë gjë. Po që janë, është çik dramatike, është pak tragjike dhe të ngarkon, po që nga një anë është edhe siç ai na vetë shliron, po edhe është pjesë e kulturës. Po shliron pjesë e kulturës beleza kur vajta herën e fundit në Varreza tani para se të vija në Londër, isha nusë në Xhaxhajt me dritën dhe thash mos u mërzite të ke parasysh të bëra këngë, ula aty dhe po e priti mirë, edhe unë duke folur, një nuk dëgjonte, po për ata në tokë. Edhe duke bërë atë kartë dhe kjo i thosha, a sa e ke lodhë të tërë jetën. Edhe shi si po të vjen tani prapë, paske që më buri mirë. Edhe në njerë të shpirohet purifikim shpirti, purifikohet shpirti në njerë. Êshtë edhe pranimi i realitetit, sepse ti se kaluam tani nga feja, kaluam të kjo po shpjese, po që është edhe pranimi i realitetit. Në Shqipëri besoj që ka shumë nevojë që të fritet edhe në për shkolla, se unë mbaj mend që vajza ime këtu i kanë folur për vdekjen qysh në klasë 2. Ishte pak e rëndë, sepse disa ditë ajo kishte atë ngarkesën, kishte frikë se mos disnim neve, prindrit e saj dhe do ngeli vetëm, pësoj një mini traumë, por ama unë njohë me faktin e vdekjes, që është një realitet që mund të ndodhi që janë gjithë të prekshëm. Se sa, kur nuk e asin loj informacioni atë bje si rufen qëll të hapur dhe ti traumatizohesh shumë herë më shumë se sa kur të pak të në njepë si fenomen që ndodhë. Kalojme dhe pak edhe të kjo tradita e veshjes, se shumë nga veshjet në sidomos të theksojnë një pjesë të Kosovës veshin përdurin traditën arabe. Pse po ndohë kjo?
Këto janë ato trendet e fundit që janë futur dhe unë... Nuk është me dzeza, asë njëherë, me sa di unë që kam të gjuar, që kam parë në Kosovë. Po kanë filluar tani, jo për të ratin dhe Kosovë, kanë filluar janë sa sekte fetare tani, sepse dhe Kurani nuk e detyron gruan të vishet të mbulohet me shami. Në qofë se ka dëshirë gruaja vetë se do e ndjen, ka dëshirë që të mbulohet, po, por ama nuk është detyrë. Nuk e ka as Kurani, në Kurani që është libri i muslimanëve, që është libri i shenjtë, dhe nuk e thotë që gruaja duhet të mbulohet. Po nëse përdoret edhe shamia, pse nuk përdoret shamia? Ne kemi shamin si shqiptar, pse nuk përdoret shamia shqiptare, po duhet të përdorim shamin e tradicionit. Ashtu që kam bërë përpara që lidhin po, shamin e bardhë, kështu na. Ajo është edhe që po tani po mbulohen, po bëhet ai efekti ninja, që mbulohen fare dhe lëm vetëm sy. Kjo është që mua më trëm pak, me thënë vërtetë, se nduket si sekte që kanë qëllime tjera, jo se janë shumë lidhura me Zotin dhe duan të sillin një frym fetare se vërtet besojnë, po sikur kanë disa gjëra tjera nga pas tyre. Dhe më duket çudi se ndoshta ina edhe në Fier mund t'i kesh vënë re, po në Vlorë ka shumë raste të tilla. Ka në Fier. Që nuk ka pasur, kanë thuar tani është trendi viteve të fundit. Kur ne nuk e kemi pasur këtë lloj tradite, çfarë është kjo? Më thonë është diçka janë ndoshta duken e mendoj se duken më mirë ashtu, i pëlqen ajo feje, nuk i parandalon dot sepse janë të gjithë mosha madhore, po kush ka fëmijë të vegjël që janë bunduar si çdo dezi. Ajo dhe më trishton ndonjëherë, po është zgjidhje familjes vetë. Madje më ka rastisur këtu një herë, ka qenë një gocë, një vajzë, 20 ca vjeç, ka qenë mbuluar dhe e kam pyetur se realisht nuk e kam ditur çfarë tregon mbulesa. Domethënë, ajo shamia çka tregon? Dhe nuk dinte të më kthente përgjigje. Nuk më dha, unë nuk e mora një përgjigje. Pra, me sa di unë, në kohët përpara të luftës, ata janë mbuluar nga gratë, janë mbuluar që mos të identifikohet një grua re. Okay. Në vendet arabe. Që e kishte shamin, po familja ime më tha mua mbulohet dhe unë do të mbulohem. Dakor, po do të ketë një arsye logjike, do të ketë një dhe unë vërtet e pyeta se nuk e dija dhe nuk e kisha informacionin se pse përdorej shamia. Dhe nuk e kishte një përgjigje të saktë. Kështu që ndaj them ndonjëherë, ndaj të vi vonë dyshim, ndaj vë ndonjëherë në dyshim. Gjithsesi është detyrë që absolutisht ta kanë neve që të japim këtë përgjigje. Absolutisht. Kemi pra shumë, po Pashkët, si lutën në Shqipëri. Po Pashkët janë një rit shumë i bukur dhe Pashkës dhe Ramazani është diçka shumë e bukur, është një sakrificë që të thash maja ime agjeron, dhe është diçka që ne të gjithë e ndihmojmë gjatë kohës që mami është duke agjeruar, madje as në telefon nuk e marrim shpesh që mos flasi shumë, që mos ta marrë mos ta lodhë, sepse ajo nuk flej gjumë, sepse nuk e pranon Zoti thonë, nëse nuk vazhdon vetëm procesin jetësor, shkon bën punën e saj, punën biznes që ka, punën e shtëpisë, gatuan për familjen, domethënë bën çdo gjë normalisht. Dhe është një gjë që ndoshta ata që dëgjojnë nga jashtë dhe nuk e din thonë çfarë është ky sakrificë, më çfarë kuptimi, por është diçka shumë e mirë për ne që e njohim. Gjithashtu bashkëshorti im është krishter dhe unë respektoj shumë dhe fenë atij dhe i bëj me përpikmëri edhe ritet e Pashkëve. Ajo java e madhe, java e Pashkës që është një gjë shumë e bukur për fëmijët, se ngjyen ato, lyen vezët e Pashkës, merren ata lepurushat, më thënë, arredohet shtëpia me ato ajrin e Pashkës, dhe unë e bëj gjithmonë atë se fëmijët e kanë kënaqësi, po dhe ne, për ne është një kënaqësi. I respektoj dhe i festoj njëse dyja. Pra ka një shembull shumë i mirë që duhet shtetet tjera të marrin nga shqiptarët. Pra kemi një shembullin më të mirë ne si shqiptar se jemi shumë tolerant, i respektojmë bashkëtesa. Po, në fakt që bëjmë dhe krushira që martohemi ose kemi problem fare. Po, është po jemi shqiptarë si shkak. Jemi shqiptarë. Ka dhe familje radikale që nuk e pranojnë ndryshimin e fesë, ka shumë që janë sporadike, janë shumë të rralla. Nuk është se kam dëgjuar edhe shumë, sidomos dhe nga pjesa e Veriut që ka më shumë katolik. Po, se jugu ka të krishterë, ka ortodoks më tepër. Tani të dashur shikues, do kalojmë edhe tek pjesa e dytë e emisionit ku do flasim pak me një artist shumë të dashur, një këngëtar shumë të mirë, Benzo. Le të fillojmë edhe intervistën me Benzo. Përshëndetje Benzo. Përshëndetje, faleminderit për nuk dëgjohesh, Benzo. Faleminderit ty, Mirela, dhe një aktoret mrekullueshme që e keni në emision këto. Dhe Dezin, si jurist edhe një kësisht moderatore. Faleminderit edhe gjithë stafit ju. Mirë se jemi në emision Good Evening Diaspora në Londër. Edhe të është një intervist që ka me shku, një intervist shumë e sukses, shumë ju faleminderit shumë tria. Të fillojmë herë, si është koha në Kosovë, sepse na mungon shumë dielli. Në Kosovë është shumë ku e nxehtë. Ka filluar një
them ver, se për pram ver, po ver ka fillu. Shpresojmë të mbaj qështu, se une ma shumë në sezon e du pram verën, verën, edhe vjesht të ndimin fort nuk e du. Sa shumë i fëtët. Ok, që mirë kjo. Dhe ta fillojmë bisedën me projektin të më të ri, më të fundit që ke tani. Na të rego pak edhe për projektin të Benzo? Projekti fundit është ba, nuk ja vlen me full për ty. Këtë kongë ka bo producenti Ridvani Plumi, është bon në Entertime, një kompani që punoj me ta dhe një kësështë është studio dhe producenti. Ideja ka qenë spontanisht më ba, nuk ka posë dishka për me pas sënim në i kongë që ja kumë kushtu ndo një vajzë dhe dishka, po jo, veç ka qenë tema që ju ka përshtot kongës, via melodike, edhe ju ka përshtot tekst. E, ne ke para prirë, tani se unë isha gati të të pyesja që kënga, se unë e gjova kënga dhe ishte këngë shumë e bukur, teksti ishte shumë i ndjerë, teksti nuk e di ku se ka shkruar, por... Ritmoni është... Po... Po me këtë që ti sa po them, më lej që të mos e bëj pyetjen që ja ke dedikuar dikujt të këngën apo jo? Jo, ndoshta edhe na jemi njerëz, më me pas dikën, me pas dashninë në ikne, po unë nuk jam asi personi që e qes një dashni në kongë. Okay. Qa më ndinë mrena zemrës, edhe qka përshtatët në tema që janë tema sociale, apo tema dashnije, më me bëj projekt, po nuk bëj projekt për dashnimin. Nuk të përkasin, që e drejt. Pra, a nuk inspiroheshti nga kjo, Benza? Nuk inspiroheshti nga ndjenjat? Cili ojtës? A nuk inspiroheshti nga ndjenjat? Sepse mund të ndodhi që kur je i dashuruar, apo kur je i lënduar, apo kur je i mërzitur, mund të jetë një moment frymëzimi, që të shtysh, të shkruash, apo të... Me thonë, nëse jam pak mërzitshëm, spontanisht më lind një mendim i mirë dhe e marr një fletë dhe nisi e shkruaj një tekst nga dal. Amo bazona në ato që e ndjej, amo ju që e dashuroj çan person. Nuk ka të bëj me ata. Me një fjalë atë që dashuron ti nuk e thua asnjëherë në tekst, e mban brenda teje, e mban enigmën. Një person që e dashuroj nuk e shkruaj. Një dashuris nuk e het asnjëherë në letër. Jo. Po atëher, i këndon vajzave të tjera, jo asaj që të do zemra. Se kështu i bie. Person që e du, sinqerisht Mirela, person që e du e mojnë zemrë, nuk e qes. As nuk e reklamoj, as nuk e promocoj, as i qeqesh, ato e mojnë zemrë. Ok, e introvert, ok, pra, jote. Vetëm e për cilë sistemin, për shembull gjatë kohës, kur bën baladat, kur bën, se kjo kongë ka pas me dalë fakt në 7 orë, po që ashtu më du dhe mu, edhe u dasht me shty për me qitë ka pjesa pranverës edhe një kësisht e promovova edhe në Kosovë, në emisionin Odeon, të knaj më baze. Pse kjo ka pas me dalë me spot, po. Vesh kom dasht një për 7 kohës. A kanë gjithuar edhe këto muzikat verore, ala, po anë shumë shpejt? Dhe cilat janë edhe ato vendin me të preferuara që ti pëlqen të performash? Normal, pjesë të preferuara është diaspora, ka pjesë e Evropës, kam knatësinë e madhe, se jo, unë nuk po tham tash, ka shumë diskoteka në diaspora duke fillu prej në ora 4 e këndej, po unë po shpresoj dhe kam knatësinë e madhe të jenë pjesë në diskotekën matë madhe, në treva shqiptare tash, diskoteka Benidona në Germesheim të Gjermonijës, që është një kosisht një diskotek tash që është atë, pas një pauze, një diskotek me një sëpërfaqe shumë të madhe dhe që i nxen bi 2-3 vit edhe kjo diskotek ka me kon njërë ndër diskotekat më të mëdhaja, ku shpresoj të jem shumë shpejt edhe atje për performu, duke i falemëndru 2 shqiptarë, 2 bashkëvdhetarë, 2 themelues që kanë hapur diskotek, Niko Ropajn dhe Kul Ropajn nga Kosova, që janë ikosisht 2 afarist edhe 2 njerës që me përkushtim unë vizion e kanë qitë. Po, të është nuk për tarë më pjallon kuës, ndo është të antarë në mujë më kanë edhe në menagjim tyre, shpresoj, unë e veç deshtë të mi falemëndru dëtë, edhe sepse jemi në kontakte dhe më kanë dhoni një shpresë që muna më kanë shumë shpejtë dhe atje.
Bukur. Neve për post tani krahas projekteve tua muzikore që të urojmë shumë suksese dhe dim që ti edhe pse je akoma shumë i ri, premton për tregun shqiptar edhe kosovar kudo që ndodhet. Por me që sot kishim një temë për fet, se po flasim për fet në Shqipëri, edhe në Kosovë që ka bashkëtesë fetare. Nuk e di në Kosovë nëse ka të krishterë apo jo apo katolik. Nuk kam informacion për këtë, por Shqipëria ka shumë. Dhe doja të thoja ti jep shumë lidhje çë temë, sepse ky muaj është muaj i shejtë i Ramazanit. Ramazanit pikërisht. Gjithë besimtarëve muslimanë ja urojnë muaj i shejtë Ramazanit, begati, harmoni. Po me këtë mesazh edhe gjithë do me thonë pjesës katolike ja uroj festat e Pashkëve, sepse edhe ata janë si na, edhe unë shumë i respektoj, sepse si kishë, si xhami janë shtëpia e Zotit. Unë i du shumë katolikët. Edhe këtu do të bëja një pyetje drejt për drejt. Do të bëja një pyetje drejt për drejt, ben Zot, ti agjeron? Unë agjeroj, po, okay. Jam musliman, okay. Po tash një kosisht ja uroj edhe pjesës katolike, ja uroj festat e Pashkëve. Për mu janë jetë, unë e shushrinë e kam të me thonë ma shumë e pjesën katolike, kam edhe shushni shumë që i rime ta, dhe janë shumë zemër mirë dhe shumë të respektosh. Po jemi shumë bukur, po, bukur. Në kur, fejën, mujna me mojtë personalisht, ndërsa kumbi, shteti, na jemi shqiptarë. Na bashkën gjokë dhe do të me mojtë gjithmon këtë edukat, këtë kulturë. Shqipëria normalisht është një vend laik edhe normal, i respekton gjitha llojet e feve, ose nuk merret fare me fet, dy gjëra janë fundara. Po, Benzo, dua të flas pak për projektet e tua të ardhshme, çfarë ke ndërmend, ose çfarë ke, që e ke në një tekst të shkruara, në një vibe melodike, në një diçka surpriz për verën, për hitet e verës. Është një këngë që unë muj me thonë top hit i verës. Është, projekti është kry, me shpresë me u realizu videoklipi, me shpresë shumë të vetë. Konga titulluat Ajde Durt Nalt, është për party, diskoteka. Po, po, hensa, po, po. Është një kongë shumë ritmike, pa fjollë banale, një kongë që gjithë kush që ka punu, ka shpresu me bë një hit. Po, po, mix masterin kush e bën të kësaj këngë? Mix masterin? Ajde Durt Nalt. Po, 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 mixed master, kush e bën të kësaj këngë? Mixed masterin e ka bë Alban Markaj, po? Albusi. Këtu, do me thonë, është bë tek In Records, tjetër studio. Kjo këngë do punu para një vite. Po. Amo në sirtar në studio e Rujtne. Po. Edhe kem shpresu për me lancu ka pjesa e verës tash. Po, tekstin, apo është tekstin e ke vetë shkruar? Tekstin e ka shkru Alban Markaj, orkestrimin, incizimin, gjitha e mbon studion In Records, tekniku dhe producent, ish producenti Alban Markaj. Do më thonë, kjo kong o punu para një vite. Amo është një super kong, une kam u mundu mi avqu bile pak material, juve disove, vesh me ndëgjun sekuenca. Në njërë private, se tash nuk po gëzoj as me lansu, shkakun që e kam plan me bo me një dëzgjetë. Benzo, po në një bashkëpunim me një artist tjetër shqiptar apo të Kosovës, a ke menduar, kënë diçka në plan apo në të ardhme si mund? Njerë, Mirel, vetëm po shpresoj të realizoj projektin për bashkëpunime, edhe unë jam i gatshëm, po tash shpresojmë edhe të shojmë e curit e kuës edhe që shpo vjen kua, po pse jo, kam dëshirë me po me këngëtarë të mirë, po nuk përmendje emra. Pjallon okay. Kuës edhe pjallon Befasica. Ke dëshirë të vish në Angli, të performosh edhe të këto klabe në Angli? Ku ka shqiptarë, knatësia është të ne jemi ma të dashurit të në Angli. Ku ka shqiptarë është ndërë dhe knatësia ma dhe me ardhë. Lere ma Anglia, që Anglia është vendi ma i bukur në botë. Jo, mos e Shqipëria është vendi më i bukur në botë. Edhe ka shqiptarë që gjithmonë apërpacojnë duke njësë nga ju, që e keni një emision dhe gjithmonë i bashkoni shqiptarë në një vend, jeni zëri i kësoj shqiptarie, kështu që po, si të mitët mundësia, rosti, do t'jem atje. Po edhe nëse nuk vi me këndu, vetëm do t'vim vi në Kosovë. Dhe i kam për zemër. Të vim në Kosovë. Pa tjetër. Benzo, unë nuk di çfarë të them më, ti i the të gjitha, po bën dhe hitin e radhës, unë t'uroj
unë si t'uroj suksese. Faleminderit Nikosë. Na bëhet zemra mal kur shikojmë që djem të rinj performojnë, merren me diçka. Faleminderit shumë mirë. Faleminderit ty aktores Dizit. Faleminderit. Faleminderit shumë për ftesën, për mua. Para se ta Benca para se ta në emisionin do me thonë në një intervjist janë zëkonisht madhe dhe të bukur me juve dhe kaloj gjithmonë me juve mirë. Para se ta mbyllim Benca, se nuk po dëgjojmë mirë. Keni përkënaq, nuk di çfarë tha më shumë. Zoti ju ruajt, ju shpërblet. Arti, arti ne përkra çdo lloj feje, çdo lloj njeriu, çdo lloj biznesi, çdo lloj televizioni. Arti është art, nuk ka lidhje as me fen, as me. Unë nuk dum ju kthy temës Mirel, se po të ndërprej, kërkoj falje. Unë vetëm një sem po du me thonë. Feja është që e mojnë personale. Bravo. Unë njerë du të me respektu se jemi vëzëzër, jemi motra. Unë e thash, e pa apet e ripërsëris, a është katolik, a si është, për mu është vëlla, se është shqiptar. Po, pra dhe Al Bukëja ta ka dhënë mundësinë që të promovoj në televizionin e tia. Dhe është kënajsi, ku promovojnë djemë të rinj, të talentuar. Urime festa e Ramazanit, vjen tash edhe Bajramit, edhe gjithë besimtarve katolik, urime festat e Pashkëve, edhe atë harmoni, shëndet, e gjithat mirat njët, për mu janë njët, edhe i du shumë. Benzo, para se të shkosh, kisha dëshirë të bëj edhe një pyetje të fundit, sepse ti i me të vërtet këndon muzikë të trendi, por nuk përdor asnjëherë fjalë banale. Si çfarë mesazhi mund të jepsh të rive me këtë? Po, Mirela, njëri do të më mundu me ndërtu një karrierë tullë mas tullë, dhe do me thonë nga dalë dalë, jo me fjalë banale. Me skandale, se skandalet janë sot nesër, mas nesër edhe e shenë i gabim që a ke ba për kur gjajesh. Kështu që ma mire përdur kongë, që shkruin kongë, nuk jenë ati zhargonit, banalitetit, thasht abona, këmë tha, ma mire vazhdojnë, po ke fatë, ki me po sukses, ke fatë, so kone e shkrume, vazhdojnë e zidhë rrugën tjetë. Dhe shumë mire keme në duare, nuk të rrugë vazhdojnë, shumë mire. Nuk bosh do me thonë. Nësë rrasin lapsën të rrë, një ka desi. Personë fatë. Stilë muzikën si këndonë, do pa ka të rrëtalinë. Mediat me shku për mua, për mua s'ka vletë, për të ashtë që në katë pozicionin e vetës, punës vetë. Do të jepë është një mesaj shumë të mirë. Pajësor, pajësor, djali është pajësor. Jo, normal, të është më konë patësor, se që ashtu jam eduku, që ashtu më ka eduku familja, po pra, me zemë, i ke rënjë të thella. Se me sa di unë edhe studion si... jurist, kam si qenë në fakultetin në juridik. Normal, ta është si të gajeri Mirel të e përfundat fakultetin. Se ti e Dezi e kuptoni njëri tjetërin. Do bëhesh një jurist suksesu ma, një prokurora, një gjukatsa. Po pra, sepse neve na dëgjoj fjalla edhe pa fjallë banale, se studion... Jo, që bukura Dizit, kur ta jene opat e avokaturës, po unë e veç Dizit ju urej suksese shumë edhe kësaj, edhe si moderatore, prapi përsëres fjallët e vitit kalum duke i thonë suksese, shëndet, me të vërtet, je meritore në punën që e ke gjithë. Të urojmë shumë suksese, pra, mirë pafshim, e shumë faleminderit që ishe këtu me ne të dashë dhe eksperiencën tënde, me projektin tënde me të ri. Suksese juve, faleminderit Dizi, faleminderit aktoria madhe, që shpresojmë shumë shpejt, shumë edhe në telenovela. Suksese, pa tjetër, pa tjetër. Edhe ju rujt zote, edhe një erurime gjitha festat, jemi një, jemi shqiptar. Nuk edhe kam qërë tash për mes këti ekranit, mi u po gjithë dhe duke bo Shqipunjën. Po, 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 pa tjetër. Po, shumë falënderit. Ishte knaci për mu shumë. Ramazan të mbarë edhe suksese. Në ndero. Gjitha këtu edhe juve, suksese. Falënderit, falënderit. Gjithë të mirë atë baj. Të knashti. Jo, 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 nuk ja vjen me full për ty. E di se sa të kondash, për ty s'ka dashni.
janë gjallë. Serë me ta thonë, më dashni për ty në bank. Ta shek e kuptu pse i nati mon për mu. Ti nuk je për mu, shko mos u kthe. Arsyen e ti vet, mos u vet pse. Arsyen e ti vet, mos u vet pse. Mos u vet pse, mos u vet pse. Jo, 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 nuk jo vjen më fol për ti. E di se sa këtu nash, për ty s'ka dashni. Po t'i plen lullet, s'ka ma dhurat për ty. S'tu me ta ma me sy. E tash lem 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 qit. S'tu me ta lem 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 qit. Se e din sot ku m'dasht. A më tash u kry me s'nish. Jo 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 jo, nuk ja vjen me fol për ty. E di se sot ku m'dasht, për ty s'ka dashni. Dashur shikues, kjo ishte pra dhe kënga e re e Benzës, shumë e bukur, fantastike. Folme pra me Benzën, ishte shumë një intervistë shumë interesante. Djerë interesante. Ku dha dhe një mesaj shumë interesant, dhe mas për fetë ndryshme në Shqipëri, ku folme dhe në fillim pra, ishte me të vërtet një mesaj shumë i mirë, dhe mas për të rritë në Shqipëri, Kosovë, ku do që ndollen. Keni ndo një mesaj për së ta mbyllin për... për shqiptarët. Po unë po e lidh mesazhin jo me fen, po me që ne kishim Benzon tani të ftuar në intervistë. Pikë së pari uroj sërish shumë suksese atij dhe gjithë moshatarëve të tij, sepse e di që nuk është e thjeshtë. Madje ina duhet ta di shumë që bota e artit është shumë e ashpër dhe shumë e vështirë. Dhe i uroj që mos dorëzohen, të punojnë fort, edhe pse jo të arrijnë atë suksesit. Është interesante, sepse një djalë i ri që studion juridik, në jetën kohë bën dhe muzikë, bën art, unë i uroj vetëm suksese dhe të promovoj veten e vetë sa më mirë, se sot arti, sa do të kesh talent, po nuk patë promovimin e artit, jemi në kohë, jetojmë në kohë tjetër, nuk është se jemi që ishim 5-6 artiste dhe në ishë konkurencë. Hedhja në tregin një këngë është konkurencë, mendoj unë. Me gjithë të këngë, ai duhet të jetë më të mirë në mundur. A i ka zgjedhur një rrugë që do të përdori të lloj stili të kënduari pa fjalë banale, pa këto, është drejta e vetë. Po, ma më duket interesante të gjitha zhanret e muzikës. Juroj sukses e Benzos, lartë më lartë. Tani jurojmë, para sa mbyllim me emisionin, jurojmë gjithë besimtarëve katolikë gëzuar Pashkët dhe gjithashtu besimtarëve musliman një muaj të mbar. Pra duhet ta mbyllim edhe këtu. Miropafshim, miru takofshim emisionin e ardhshëm. Miropafshim.